Pasi tentoj të ngrinte një komision për të kontroluar institucionet e drejtësisë, majoranca socialiste ka nisur punën për të kapur kontrolin e lartë të shtetit. Në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi denoncoi praktikat e majorancës socialiste, e cila sipas tij kërkon që të ngrejë një nën komision për të ndërhyrë në kontrolin e lartë të shtetit, raportet e të cilit kanë çuar përpara drejtësisë zyrtar të lartë socialist. Po është e pa precedent që deputet Kuvendit Shqipërisë përmes një nën komisioni të kontroluar sigurisht në shumicë nga majoranca të auditojnë çështje konkrete brenda kontrollit lartë shtetit apo të ndërhyjnë në punën e kontrollit lartë shtetit. Unë e kuptoj që abuzimi me pushtetin që kryeministri Edi Rama dhe ministrat e tij bëjnë çdo ditë vjet në po themi nën monitorim dhe më pas edhe janë subjekt kallëzimesh penale nga ana e kontrollit lartë shtetit, mirë po institucionet kushtetuese do duhet përmbushin funksionet e tyre. Vendimin e gjykatës kushtetuese për refugjatët Gazmend Bardhi e cilsoi akt të tradhtisë kombëtare. Që gjykata kushtetuese nuk u ngrit në lartësinë e interesit publik, mbi të gjitha për të kërkuar një opinion të pavarur të gjykatës europiane për drejtat e njeriut, dua ta konsideroj këtë si një akt të tradhtisë kombëtare. Dënoj ndërhyrjen e kabinetit kryeministrit në antar të veçantë të gjykatës kushtetuese dhe shpreh keqardhjen për secilin prej tyre që nga antar që janë betuar mbi kushtetut për të respektuar kushtetutën, nga dita e dhënies atij vendimi u shëndruan në Vali Bizhga në gjykatën kushtetuese. Bardhi deklaroi se Partia Demokratike nuk do të pranoj për ekligjën e Partisë Socialiste për amnistin penale, i cili si pas ti nuk bëhet për interes të qytetarve. Qoft neni 5.2, qoft për jashtimi për subjektet deklaruset pasuris, ka qënë propozim i këti deputeti. Pas i kam bërë propozimin, që të mashtrojnë opinionin publik, si kurat propozim e ka bërë një kolegi tyre i opozitës. Është propozim i përgjegjësit të tenderave korruptive në Ministrinë e Brendshme, deputetit të Partisë Socialiste, Plarent Ndreca. Nuk ka mundësi për një proces konsensual që është i nevojshëm në një rast të tillë. Kreu i grupit parlamentar deklaroi se opozita do të vijojë me aksionin e saj në parlament, përsa ko majoranca socialiste nuk plotëson kërkesat kushtetuese të tyre.